Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Shkojmë live tani me zotin Berisha në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Inteligjencën shqiptare, elitën, ky do të krijojë elitën e patronazhistëve. Kjo është e vërteta. Shikoni, Enver Hoxha gjën e parë që ka bërë, më të parën, dekapitimi i elitës. Dhe ky kërkon të largohen këta. Të marrin validit dhe t'inset se cili në... se ku do që shkojnë marrin një rog dhe një trajtim më të mirë se kaq. Ky në mënyrën më skandaloze deklaron dje se Italisi i mungojnë 20.000 mjek. Po për zotri, se Italia ka 4 mjek për 1.000 banor. Dhe Italia është vend i dytë në botë mjek për frymë popullate. Dhe do t'i shtoj, do t'i bëjë sa shka Gjermania, 5-6. Po sigurisht, sepse është faktuar, se numri mjekve është përcaktuos për sigurimin e një shteti, për trajtimin e qytetarëve. E kemi lanë një mjek me 600 banor, me perspektiven për shkuar një mjek me 300 banor. Këto 8 vite, kemi zbritur një mjek me 1.100 banor. 1.100, 1.100 absolutisht. Një mjek për 1.100 banor. Kina ka 2 mjek për 1.000 banor. Kina ka 2 mjek për 1.000 banor, që ka 1.300 milion njërës. Po e shkatron sistem në shtesis për fundimisht, da edhe unu bëjthirje, bluzave të barda, kanë përgjegjësi për këtë situatë që po përjetohet.